Shkruan Gjergj Zefi, në politikën ndërkombëtare ekziston një tundim i vazhdueshëm, bindja se çdo konflikt mund të zgjidhet nëse palët ulen në tryez dhe gjen një marrëveshje që ule verdis të gjithëve. Donald Trump e ngriti këtë filozofi në nivel doktrine. Ai besonte se përvoja e tij si negociator dhe si përmarrës mund të përkthehej edhe në diplomaci. Shtetet sipas kësaj qasje nuk janë shumë të ndryshme nga korporatat, ato negociojnë interesa, peshojnë kostot dhe përfundojnë në një kompromis kur çmimi i konfliktit bëhet më i lartë se përfitimi. Pikërisht mbi këtë logjik u ndërtua edhe memorandumi i mirëkuptimit mes SBA-ve dhe Iranit. Nuk ishte një traktat historik dhe as një marrëveshje përfundimtare për programin bërthamor iranian. Ishte një armëpushim politik, një përpjekje për të ngrirë përkohësisht për shkallëzimin ushtarak dhe për t'i dhënë diplomacisë një dritare mundësie. Por kjo dritare u mbyll shumë më shpejt se sa ishte parashikuar. Sulmet e sotme amerikane dhe kundërpërgjigja iraniane nuk shënojnë vetëm fundin e memorandumit. Ato rrëzojnë një ide shumë më të madhe, se lindja e mesme mund të administrohet me të njëjtat parime që funksionojnë në botën e biznesit. Ky ishte gabimi themelor. Në biznes kontratat mbështeten mbi ligjin, arbitrazhin dhe interesin ekonomik. Në gjeopolitik marrëveshjet mbështeten mbi besimin, balancën e forcës dhe perceptimin e sigurisë. Kur mungon besimi, çdo dokument mbetet vetëm një copë letër. Irani nuk e sheh marrëdhënien me SBA-t si një negociat tregtare. Për Republikën Islamike, konflikti me Washingtonin është pjesë e identitetit të saj politik që prej revolucionit islamik të vitit 79. Në këtë logjik, rezistenca nuk është vetëm një strategji, ajo është një burim legitimiteti për regjimin. Çdo kompromis që perceptohet si dorëzim përballë presionit amerikan mund të ketë pasoja të brendshme politike më të rënda se sa vetë sanksionet. Edhe Washingtoni bëri llogaritë veta. Administrata Trump u mbështetet strategjia e presionit maksimal. Sanksione ekonomike, demonstrim force dhe gatishmëri për të negociuar. Ideja ishte e thjeshtë, rritja e kostos së konfliktit do ta detyronte Teheranin të pranonte kushte më të favorshme. Në teori kjo dukej bindse, në praktik prodhoi efektin e kundërt. Sa më shumë u rrit presioni, aq më shumë udhëheqja iraniane u bind se çdo lëshim do të interpretohej si shenjë dobësie. Përpasoj çdo goditje amerikane kërkonte një kundërpërgjigje. Çdo kundërpërgjigje iraniane justifikonte një tjetër operacion amerikan. Diplomacia u shndrua në peng të logjikës së akmarrjes, por dështimi nuk lidhet vetëm me dy kryeqytetet. Lindja e mesme nuk është një fushë shahu ku lëvizin vetëm Washingtoni dhe Teherani. Në këtë ekuacion ndikojnë Izraeli, monarkitë arabe të gjirit, Turqia, Rusia, Kina dhe një rrjet aktorësh joshtetror, nga milicit në Irak e Siri deri te grupet e armatosura në Liban dhe Yemen. Secili prej tyre ka interesa të vijat e kuqe dhe llogaritë veta strategjike. Kjo do thotë se edhe marrëveshja më e mirë dypalshe mund të rrëzohet nga një incident lokal, një sulm me dron, një raketë lëshuar nga një grup aleat ose një vendim politik i marrë larg tryezës së negociatave. Një tjetër dobësi e memorandumit ishte mungesa e garancive ndërkombëtare. Marrëveshjet që kanë mbijetuar në histori nuk janë mbështetur vetëm te vullneti politik i liderëve. Ato kanë pasur mekanizma monitorimi, institucione mbikëqyrëse, garantues ndërkombëtar dhe procedura të qarta për menaxhimin e krizave. Kur këto mungojnë, marrëveshja varet nga klima politike e ditës. Dhe klima politike ndryshon shumë shpejt se tekstet diplomatike. Për Europën, dështimi i memorandumit është një sinjal alarmi. Kontinenti mbetet i varur nga stabiliteti i lindjes së mesme për furnizimin me energji, për sigurinë detare dhe për kontrollin e flukseve migratore. Çdo krizë në Hormuz reflektohet pothuajse menjëherë në tregje dhe në ekonominë europiane. Kjo është arsyeja pse Brukseli ka interes etik që diplomacia të mbizotrojë mbi logjikën e përshkallëzimit. Diplomacia nuk mund të reduktohet në një proces transaksionesh. Marrëveshjet ndërkombëtare nuk funksionojnë vetëm sepse palët kanë interes ekonomik. Ato funksionojnë kur krijojnë besim, kur ofrojnë garanci dhe kur adresojnë shkaqet e konfliktit, jo vetëm pasojat e tij. Nëse memorandumi shembet pas goditjes së parë ushtarake, problemi nuk është vetëm ai që shkel marrëveshjen, problemi është vetë arkitektura e marrëveshjes dhe pikërisht këtu qëndron dështimi i business diplomacy. Ajo supozon se shtetet sillen si kompani, por historia tregon se shtetet sillen si fuqi politike të udhëhequra nga kujtesa historike, identiteti, perceptimi i kërcënimit dhe ambicia për të ruajtur prestigjin. Këto nuk maten me bilance financiare dhe nuk zgjidhen me logjikën e një kontrate tregtare. Bombardimet e sotme nuk shënojnë vetëm dështimin e një memorandumi, ato shënojnë fundin e iluzionit se paqja mund të ndërtohet mbi presionin. Historia e diplomacisë ka treguar vazhdimisht se ndodh e kundërta. Pa besim nuk ka marrëveshje të qëndrueshme, ndërsa pa marrëveshje të qëndrueshme nuk ka paqe.